ndeshja drita me Shkëndin, kur ka luajtur Conference League, UEFA ka bërë si ndeshje me rrezikshmëri të lartë kur dy tifozërit kanë qenë shqiptarë. Do të thonë që ndeshja rrezikshmërisë të lartë është veç kur ka mundësi eksesi mes dy tifozërive. Kështu që siguria pritet të jetë maksimale edhe numri i forcave policore do të jetë më i shtuar se në ndeshjet e kaluara, kështu që ato që apo thotë Lerido, ne besoj që bjen poshtë sepse siguria pritet të jetë në nivelin më të lartë. Sigurisht sepse aty do të marrin pjesë edhe kokat e shtetit, njerëz me pozita shumë të rëndësishme, edhe normalisht tifozë lojtarë që luajnë në arenën ndërkombëtare. Veç edhe një fjali të shkurt, kisha pas dëshirë shumë me thonë për ato që potencoj profa, për mua është për keqardhje, se si Federata e Futbollit të Kosovës nuk i ndon bileta familjeve historike që kanë kontribu për futbollin e Kosovës dhe trajnerëve e shtetarëve të gjeneratës së ardhur, të cilët kanë kontribu që sot Kosova të jetë veç një hap larg Kupës Botës. Kështu që shpresoj që njerëzit që kanë dhënë shumë kontribut japin akoma dhe do të dhënë edhe në të ardhmen kanë mundësi ta shikojnë ndeshjen nga stadiumi, sepse askush më shumë se ta nuk e meriton që të jetë martën prezant stadium. Kjo tani me vend. Në gjenerat startja japi. Qa po thua? Jo, po menoj gjeneratë, unë adin kone një generator, se ti edhe gjenerata sakrificës, kësha me thonë që besoj që